Kështu që filloj. Kush me filloj? Kush filloj? Loj i madh, lëtë filloj. Unë loj i madh, gjithmonë respekte për më të madhin. Hajde, ta këshyra. Ose i madhe du të mjallë shu rrugën të voglit, një farë forme. Me cilin këngëtare do doje një dark, e me cilin një duet. Opa. Do më thonë dy du të mi thonë, a? A bënë me njonën të dyet. Po, këngëtarja që kështë pas qef, të e marë parasysh edhe që është shumë inë në stradë, kështë pas qef me pas një bashkëpunim me Dafina Zeqirin. Po një dark, me cilin këngëtare. Që nuk do të thotë që mos me qenë edhe Dafina aty, a? Po, okej, bën. Një dark për të biseduar për duet. Po, edhe më mirë. Okej, bën. Bën që shto, a? Po e zhjeli Dafina, a, për dark. Da është ta mos me të vënu në siklet shumë, nuk e di se unë e Nina ma shumë në siklet se sa tëftuarit e mi, edhe mundohë mos me i liru sa ma shumë. Kështu që kush nuk të ta donë të një darë me Dafina Zeqirin, edhe pa e bo duetin as pak. Të gjithë e dua muzikën e saj, kështu që nuk ka dyshim që edhe Ermali do t'as gjithë të Dafina Zeqirin. Okej, radha jo të Ermali? Gjëja më interesante që të ka ndodhur me një dasëm. Dasëm, din me ndodhë shpesherë gjana interesante, po njo me vequ, kisha thonë, kemi qenë me një dasëm, me kam thonë edhe me një intervist, kam qenë me babin, se ne performojmë bashkë, në fatë mirë Ender Blin Hoxha, edhe ishë me një dasëm, këta është, erdhën dasmorët normalisht si që shvinë mi dhonë emnat e dasmorëve aty vlajt e motrës. Edhe, kur erdhë aty ke baba i dhondrit, e gjysh i dhondrit ke si ma në skejsh, të dikush me një zotni me një gjemedane, plisin e bardhë. Edhe, tash, kur erdhë rani me kësua, tash përngjajsh një shumë, tash kuj baba i dhondrit e kish pas njëjtë vesh i gati si baba i vetë, e tash babi e thirke gjatë, gjatë atmosferës, ndosëm e thirë ke nëmër në gjyshit. Dej kur erdha, i tha, o, ti tha, i të më thirë, thë nëmër të babës, të thirëm nëmër temi, që aty ka qeni parë rosti pak që ma interesant që më ka orë me kesh në qatë momente. Po, okej, e ka dhe tjera të plotat, ka dhe shumë tjera, po ta shumë ka zonë pa përgadit, pa i menu kështu. Okej, në fakt kemi në zonë ne, sepse këto pyte i kemi përgadit, na nuk i dina sërmali. Okej, radha jo të Erblin. Mesazhi i fundit që ke marrë në telefon. Mesazhi i fundit. A mujna me pa? Po, veç ku me... Që veç pa? A të ndimojmë? Që mesazhi i fundit më ka ardhë për studime dhe me thonë. Më ka ardhë për më aplikum. Po përgaditët është. Të tash i fundit, ngom, ngom, tash, për të qenë të kjartë, kjo është mesazhi i...